Qeveria është gati të flasë dhe të negociojë me ishtë të përndjekurit të cilët janë në ditën e dytë të grevës urisë, por kushti është që ky takim të mos realizohet me Fatmir Hoxhën. Për koordinatorin e grevës urisë, ministri Mirëqenies Sociale Rinisa Rioviliaj tha se ka qenë një ish shiks dhe nuk ka bërë asnjë ditë burg. Jam autorizuar nga kryeministri që ne të hyjmë negociat me të përndjekurit, me ata që janë duke zhvilluar grevën e dytë, po para se të diskutojmë me të përndjekurit dhe para se të dëgjojmë gjithë kërkesat e tyre, duhet i marrim kërkesat me radhë. Spari, është shumë e rëndësishme që të flasë me një të përndjekur. Pra nëse qeveria ka vënë një ministër për të negociuar, të përndjekurit në grevë duhet nxjerrë një të përndjekur. Një njerëz që përveç se ka qenë një shiks, nuk ka bërë as ditë burg dhe është pronari i të gjithë dyqaneve që ju shihni në katën e parë të Institutit të Përndjekurve, nuk mund të jetë përfaqësues. Pak minuta pas kësaj deklarate, nga çadra e grevës urisë, Fatmir Hoxha dhe grevistë të tjerë hodhën poshtë akuzat e vëran. Nga sot do t'i bëj kallëzim penal në prokurori për shpifjet që hedhin ndaj figurës time. Ta din mirë, Fatmir Hoxha nuk shitet dhe nuk blihet si që shiti dhe bleju ata ordineret që i dojnë në parrukët e Tiranës. Pane ta din mirë ai ordiner, sepse është në ndikimin e kokainës, nuk është fajon. Sepse është në ndikimin e drogës, nuk është fajon. Sepse është në ndikimin e krimit, nuk është fajon. Ne kemi hyrë për një kaos të madhe, për dëmë shpërblimin, për rikëthimin punë fëmijëve për një grupë politikë. Ishte përndjekur tani se greva do të vazhdojë, ndërsa ministri edhe njëherë tregoi gatishmërinë për të shpërndarë dëmshpërblimet për të gjithë ishte përndjekurit, u deri më tani 1000 prej tyre kanë marrë këstin e parë.